Mustafa Reka, jam nga njësi administrative ndroq. Jam një familje e re, një qift e ri, kemi një djalë 3 vjeç, i cili pa mundësi për një qerë dhe për një kopësh në fshatin ndroq, kemi qua në kombinat privat. Thjesht edhe kushtet nuk janë të favorshme që të rinë fëmijë aty brenda, ato kushte lagështira, ftohtë, të gjithçka. S'ka asnjë kusht. Paguajmë 35.000 lekë në muaj. Thjesht po të bësh një llogari ka dish, nuk kam 250.000 lekë, vetëm shërbimi fëmijës, si don vetëm 7.000 lekë gati, don makina naft, 700 lekë, treja, vetëm naft, lartë poshtë, si nga kombinati ndroq. Pastaj tarifa nuk është tarifë vetë, sepse aty fëmia rrin 8 orë, han, flen, i ka kushte të gjitha. Edhe shokët e mi, që janë moshë ime, që janë martuar janë me fëmijë, ka shumë. Dhe ato, nusja rrinë në shtëpi nuk punon, sepse do të mbaj fëmijën. Nga herë punon nusja dhe burri rrinë shtëpi, vetëm mundësia e fëmijës është, se nuk kanë mundësi, absolutisht nuk kanë mundësi për ta çuar e majnë shtëpi. Një grup emigrantësh nga Italia kanë marrë përsipër rikonstruksionin e këtij kopshi. Një lajm i mirë që është dhënë edhe nga ana jonë, në përmjet kryetarit të bashkisë. Kështu që ne jemi në fazën finale të fillimit të punimit të rekonstruksionit të këtij kopshi që do të jetë një nga më modernët që kanë ndërtuar bashkia e Tiranës në zonët rurale.